Mirëse vini në kursin për lingvistik. Unë quhem Besa dhe gjuha ime është Shqipja. Era e vereut dhe djeli ishin duke u ngrindur, se cili ishte më i fort, kur një udhëtar i mbështjellur në një palto të ngrohtë erdhi përgjatë. Ata u pajtuan me atë, që i pari që do të kishte sukses për ta bindur udhëtarin që ta zhvishte palton, do të konsiderohej më i fort se tjetri. Pastaj, era vereut filloj të fryej aq fort sa kishte mundësi, por aq më shumë që fryente, udhëtari aq më tepër mbështjellej në palton e ti. Dhe më në fund, era vereut hoqi dorë të përpiqej më tej. Atëherë, djeli filloj të ndryqoj me ngrohtësi, dhe udhëtari më njëherë zhveshi palton. Dhe kështu, era vereut ishte obliguar të pranonte djelin si kur më të fortin nga të dytë. Thank you.